Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse jeni në menopaus, duhet ta dëgjoni urgent këtë lajmë. Me siguri që ju tashmë keni dëgjuar që të flitet kaj shumë për këtë fazë në jetën e shumë grave. Ju do të vuani nga afshet, do të keni rënje flokësh, nuk do e bë një kur gjumin e plot natën e të tjerë. Si pas ekspertëve, shtimi i zakoneve të thjeshta në rutinën tuaj të përdiqme mundi që t'ju ndihmoj gjithashtu edhe në menagjimin e simptomave të menopauzës. 7 minuta së tërvitjë nëse keni dhimbje kockash dhe kyqesh. Ushtrimet janë thirbësore gjatë menopauzës sepse kur vezore ndalojnë së prodhuari estrogen, kjo jo vetëm që qonë në simptomat të tila si afshet, shqetësime me gjumi dhe marje mënç, por rrit edhe rezikun për së mundje të zemrës dhe artrit. Zëvëndësoni, qumshtin e lopës me atë të sojës. Atë herë, produktet e sojës përmbajnë fitoestrogenet të cilat janë përbërës bimorë të cilët imitojnë efektet e estrogenit në trup dhe kështë zbusin simptomat e menopauzës si afshet dhe tatëstin. Për të menadgjuar angthin, bëni një stërvitje 10 minuta. Studime gjithashtu kanë zbuluar se më shumë se gjusë e grave të cilat janë në menopauzë thonë që vuajnë nga angthi. Një mënyrë më e letë për të ndihmuar në ulljen e gjendjeve me humor të keq është të kaluarit të paktën 10 minuta largë shtëpis duke bërë një ecje për të qënë në kontakt me natyren apo me njërzit. Konsumoni sa më shumë proteina Një djetë e pasur me proteina është sekreti për të menagjuar peshen gjatë me në pauzës. Mishi pa dhjam peshku, mishi, pulës, vici dhe salmoni kanë proteina me cilësi të lartë të cilat ndihmojnë në një djetë të shqimore të shëndechme dhe ruajtjen e një peshe trupore. Bëni pushim nga rritës sociale për të qatë të stuar i detë tuaja në kokë ose mjegullon e trurit. Shumë studime gjithashtu kanë vërtetuar se koha e te për të para ekranit mundet që të ndërhyjnë në gjithë shka, nga cilësia e gjumit të kreativitetit, bingar kesta me rritë sociale mundet që të ketë një efekt negativ në tru. Jepi një pak ko edhe këti organit të rëndëstishëm në mënyrë që të pushoj dhe të rindizet sërish. Po ashtu, këtu dhe të zbuloni të cilat janë simptomat më të zakonshme që përjetojnë gradë gjatë menopauzës. Menopauza është një moment fiziologjik që përjeton gjdo grua në momentin kur përfundon cikli menstrual. Qka do të thotë nuk kam më pjellori, por për disa gra ardhja e menstruacioneve fillon me ndryshime të më dha, kërësisht efekte negative me simptomat fizike dhe psikologike. Shumë prej jush, ndoshta nuk e dini që shumë simptoma lidhen pikërisht me menopauzën për shkak të ndryshimit të hormoneve. Këtu do t'ju rendisim disa nga simptomat më të zakonshme që hasë gjdo grua gjatë menopauzës. Depresioni, angthi dhe luhatet e humorit Estrogeni ndihmon në ulljen e nivelit të serotonit dhe dopaminës, hormonet përgjegjës dhe për humorin. Kur estrogeni fillon të reduktohet a i stjel efekte në disponimin tuaj, gjatë me në luhatit e humorit do të jenë më të theksuara, shqytësuese dhe dheri diku atësaruese. Marje mëndjë Marja mëndjë gjithashtu shkaktohen në mënyrë tipike nga ankthi, por gjithashtu edhe si efekt i ndryshimit të hormoneve në e në të gjaku duke e bërë presionin e pa qëndrueshëm. Probleme me gjumin Këto mund të shkaktohen edhe nga djerësitja e të pruar gjatë natës gjojë cila ndodhë kur jeni në menopauz, por edhe nga mungesa e estrogenit që përmban magnez substancë e cila ndihmon muskujt për të shplodhur. Hares, përqëndrimi i dobët, kujtesa i dobët dhe spazmat e papritura të cilat të lidhen me ullin e nivelit të estrogenit, por fatë mirësisht me kalimin e fazës filestare të menopauzës, funksionet mendore këthehen në normalitet. Dehidratimi i flokëve Humbja e estrogenit gjithashtu shkakton edhe reduktim të kolagenit, një protein naturale cila gjende të këflokët duke i bërë këto të fundit më të brishta, jo rralë që ndodh gjatë menopauzës që gratë ju bjen edhe flokët. Allergji, ndryshime që stil menopauza mund dhe gjithashtu që të stilin allergji apo edhe azmë deri në pesmatim të lëkurës afshe të nëzejta. Kjo është një nga simptomat më të qarta që të regon ardhjen e menopauzës. Nëzejtësia njës të fillimisht në fityr dhe pastaj zbret në qavë dhe në krarorë. Kjo mundë që të stjele dhe shpeshtim të rajve të zemrës, atësarim të mishrave të dhëmbëve. Estrogeni është shumë i rëndësishëm për lubrifikimin e mukozës të gojës. Në menopaus, goja bëhet e thatë, bakterje të riprodhojen më lejtë dhe mishrat e dhëmbëve atësarohen. Këtu do t'ju tregojmë vitaminat më të mira që ju duhet të merni për zbutin e simptomave të menopauzës. Një regjimi shëndet që më shqimor është një nga mënyrat më të mira për të menagjuar hormone dhe për të minimizuar simptomat të menopauzës, magnezi. Magnezi është i rëndësishëm për përmirësimin e shëndetit të zemrës, ullja e presionit të gjakut, ullin e rezikut të diabetit, luftimin e osteoporozës ose lehtësimin e konstipacionit, të gjitha shqetësime që shtohen me menopauzën. Në veçanti, glicinati magnezit mund të ndihmoj gjithashtu. Në qetësimin e angthit, lehtësimin e dimbeve të kyqeve, përmirësimin e gjumi dhe afshave të nzehta. Vitamina A në një kohë kur ndryshimet hormonale i japin trupit edhe më të për stres, kjo vitamin do të ndihmoj me forcimin e imuniteti dhe deri në për e funksioneve të tiroides. Vitamina B6 dhe B12 Vitamina B mundet që të ndihmoj në parendalimin e depresionit të menopauzës dhe të rrisë, energjin duke nëzitur serotoninën, Gjithashtu mundet të ndihmoj me pa gjumëstin dhe ndoshta të reduktoj afshet e nzejta. Burimet u shqimore Për bëgjasht, salmon, qicra, ton, pul, mishderi, patate të ëmbla. Vitamina K është rëndëstishme për densitetin e kockave i cili zvogëlojt me rritin e moshës duke rritu rezikun për fraktura. Vitamina C Vitamina C gjatë me në pauzës është të rëndësishme për ruajtjën e densitetit të kockave, gjë e cila ju mbron ju nga frakturat që mund të pësoni në jetë. Efektet e saj antioksidues të të ndihmojnë në parendalimin e sëmundjeve të zemrës të cilat janë më të zakonshme pas me në pauzës. Kalciumi Me kalimin e moshës, kockat uaj bëhen poroze, dhe mund të dopsojnë dhe për këtë arsye ju nevojitet kalcium. Vitamina D ndihmon trupin të absorboj kalcium, një bolog ndërtimi për kocka të forta, e rëndëstishme për funksionimin e duer të muskujve, mbështet shëndetin e zemrës, funksion neurologik, regullimin e shëqerit në gjak dhe imunitetin. Mund të ndihmoj gjithashtu edhe për të mbështetur, funksionin e truri dhe për të luftuar, depresioni në menopauz. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar o dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit